Në kuadër të manifestimit mbarkombëtar Flaka Janari 2020, e që është i 29-ti me radhë, për herë të parë ndizën flakadanët në tre lokacione të ndryshme, por të rëndësisë së veçantë, para teatrit të qytetit, tek përmendorja e dy heronjëve Recep Mala e Enuhi Berisha, si dhe tek labidari i varrezave të dëshmorëve. Drejtoresha për kulturë, rini dhe sport Deniza Limani, së bashku me anëtarët e familjeve të Recep Malës e Enuhi Berishës, ndezën flakadanët para teatrit të qytetit, për të vazhduar edhe menderime tek përmendorja e heronjeve Mala e Berisha dhe për të përfunduar ndezjen e flakadanëve tek kompleksi i varrezave të dëshmorëve në Gjilan. Zyrtarisht, këtë edicion të ndezjes së flakadanëve e hapi kryesuesja e kuvendit komunal në Gjilan, Shpresa Kurteshi Emini, e cila tha se sot po bëhet ndezja e flakadanit në nderim të gjithë heronjeve të kombit shqiptar, gjersa ka ftuar të gjithë qytetarët të jenë pjesë e të gjitha aktiviteteve të festivalit Flaka Janarit 2020. Unë për të ndihmuar gjithë heronjët e kombit, gjithë aktivistët dhe veprimtarët që kanë dhënë për pavarësinë dhe lirinë e Kosovës dhe popullit shqiptar përgjithsisht, do të thotë nga epoka e lavdishme e Skënderbeut e deri te historia më e re e Kosovës. Kurse drejtoresha për kulturë, rini dhe sport Deniza Limani, bartëse e Flakës, ka falendëruar pjesëmarrësit në këto aktivitete, duke potencuar se manifestimi dedikohet për të nderuar të gjithë heronjët e lirisë shqiptarëve. Kam nderin edhe kënaqësinë që jam pjesë e juja sot, edhe kemi me bën ndezjen zyrtare të flakadanit, i cili po ndodh pra për herë të parë në tre lokacione të ndryshme në komunën e Gjilanit për nderuar gjithë dëshmorët që kanë rrah për lirinë. Gjitha shtyllat e Flakës Janarit do të bëhen për nderë tyre dhe shpresoj që keni me kalu gjatë gjithë muajit me aktivitetet që i kemi përgatitur ENKA-s për ju, edhe uroj që ky muaj të përcjellet gjithmonë me manifestim sa më kulturor, edhe shpresoj që kam ju shtu aktivitetet edhe ma shumë. Në emër të familjes Recep Mala e Enuhi Berisha, ka folur Bajram Berisha. Në emër të familjes Mala dhe Berisha, është ndjerë veçantë t'ju përshëndes të gjithëve, falenderit për organizimin dhe uroj që në asë një vit dhe asë njerë të mos harrohet gjaku i të rënve për liri. Lavdi! Ndryshe aktivitetet do të vazhdojnë si pas orarit kalendarik me 4 shtyllat e Flakës e Janarit 2020.